Kemi të bëjmë me një shtet dhe departamentin e shtetit që funksionon në njërë, po themi shtu, perandorake. Ka informacion, funksionon bi interesat, pse jo, funksionon bi presionin ndaj drejtësis, dhe natyrisht është gjithmonë kur e ladron dikan i jap një përgjigje dikujt tjetër. Dhe kjo përgjigje, për arsye se rasti Dvorani ka qenë gati për 3 muaj si pjesë e diskutimeve, ka qenë edhe më herët, por ka qenë pjesë e diskutimeve publike dhe ka në një farë mënyrë ka vënë për plasje krerët e shtetit me, për rastin Dvorani. Çfarë ka ndodhur sot me departamentin e shtetit? Realisht deklarata është për të mbrojtur personalitetin e tij, për të mbrojtur atë që vet kanë ndihmuar ta krijojnë. Dhe natyrshëm, kjo ishte një përgjigje presidentit të vendit për të treguar që ai ka pas një qëndrim i cili një president nuk do të ta kishte. Dhe pak a shumë unë po e interpretoj këtë, pra sy se përveç zotit Ilir Meta, president vendin, për zotin Dvorani ka pas edhe qëndrime dhe këto qëndrime i ka pas edhe Lapsi dhe Bushati për zotin Vara. Reforma në drejtësi në këtë vënd është një farsë, është reforma në drejtësi kur organet e reja po arestojnë njerëz të vdekur, është reforma në drejtësi ku dënohen me burg ndaç gjykatësit që i kundërvijen me vendime pushtetit, ndaç mjekët që ngrejnë zërin kundër pushtetit, kjo është reforma në drejtësi. Kjo është sallata e pisët. Po e thon nga Antony cilën, Blinken, sekretari amerikan i shtetit, nuk merr tjetër pesh. Nëse ti më thua që Antony Blinken di që në katundin ton të vogël ekziston Ardian Vullani, atëre Ardian Dvorani, atëre jemi dakord. Problemi është, unë dyshoj se Antony Blinken, po dhe ai desk oficeri që merret me Shqipërinë, ta di që sot kanë lavdruar një gjyqtar që ka dënuar me 15 vjet ata që kanë rrëzuar bustin e Stalinit, atëre merrni flamurin amerikan, putheni, ngrijeni lart dhe besoni ke reforma drejtësi.